Doktorit pas këtë fjalës të fundit po më duket, a? S'ka fjalë. Ma të madhin në Kosovë e kem. Për i ma? Po, vëllai, ma i madhi. Ma i madhi në Kosovë. Ma i madhi në Kosovë. E keni pru prej Zvicrës, a? Prej Zvicrës. Çka e karakterizon kë? Livrojmë për bastan, për kip, me Qërja gumën. tonë, po. Do më thonë, unë jam deri këtu, guma është deri atje. Traktori ma i madh në Kosovë. Po, ma i madh në Kosovë. Që Ne krynë- kuvar fuqie me krejt. A keni pas me nej për najherë me ju tregu Ja, si mi shu. edhe hera e parë që me prezentoni? Hera e parë se për prezentojmë këto. Traktorit pas këtë fjalës të fundit po më duket, a? S'ka fjalë. Ma të madhin në Kosovë e kem. Për i ma? Po, vëllai, ma i madhi. Ma i madhi në Kosovë. Ma i madhi në Kosovë. E keni pru prej Zvicrës, a? Prej Zvicrës. Çka e karakterizon kë? Livrojmë për bastan, për kip, me Qërja gumën. tonë, po. Do më thonë, unë jam deri këtu, guma është deri atje. Traktori ma i madh në Kosovë. Po, ma i madh në Kosovë. Që Ne krynë- kuvar fuqie me krejt. A keni pas me nej për najherë me ju tregu Ja, si mi shu. edhe hera e parë që me prezentoni? Hera e parë se për prezentojmë këto. Traktorit pas këtë fjalës të fundit po më duket, a? S'ka fjalë. Ma të madhin në Kosovë e kem. Për i ma? Po, vëllai, ma i madhi. Ma i madhi në Kosovë. Ma i madhi në Kosovë. E keni pru prej Zvicrës, a? Prej Zvicrës. Çka e karakterizon kë? Livrojmë për bastan, për kip, me Qërja gumën. tonë, po. Do më thonë, unë jam deri këtu, guma është deri atje. Traktori ma i madh në Kosovë. Po, ma i madh në Kosovë. Që Ne krynë- kuvar fuqie me krejt. A keni pas me nej për najherë me ju tregu Ja, si mi shu. edhe hera e parë që me prezentoni? Hera e parë se për prezentojmë.